fshati qaf. Në shpatin e malit ujmir, ndodhën disa rafshlarta të vogla me një pejsazh të bukur natyror, përplot me gjelbrime. Atje ku zëri bilbilit, fylli i bariut dhe zilet e bagëtive, krijoi një simfoni me plot gëzim dhe hare. Atje shtrihet fshati Qaf, vendlindja sultanës. Fshati Qaf ndodhet në një largësi të barabart, ndërmjet Gostivarit dhe Kërçovës. Në fshatin Qaf, më herët ka pas mbi 24 shtëpi të banuara, kurse pre vitit 1988 ka fillu të bëhet shpërngulja e madhe e popullatës dhe gjithë kjo ka ndodhur për shkak se nuk ka pas kushte të voliqme për të jetuar. Një ndër faktorët kryesor që edhe sot e kësaj dite i mundon banorët e fshatit Qaf është rruga e prishur dhe rryma elektrike. Projektin për ndërtimin e rrugës përsipër e ka marrë komuna Aslomes, kurse për lidhjen e rrjetit elektrik, fshatarët thonë se u ka premtuar kompania e vënë. Fshatarët si iniciativë kanë marrë që të bëjnë një muze historik dhe vendosjen e teleferikut. Shëndes juve TV Uskanën që keni marrë kohë të vini në fshatin Qaf të merrni këta intervista, këtë interes të madh e në momen menja që do t'jeni për krahas të fshatit Qaf. Sa i përket fshati Qaf ka numëruar 24 shpaj, por shkaqet kanë qenë shumë të rëna këto për jetesë në fshatin Qaf, edhe jemi detyruar në vitin 88 të shpërngulemi. Ekzistu shkolla, mas pari ka qenë në qëtë pjesën që këto qishefet, kanë mësau generata para nesh, ne pasaj kemi qenë generat e 71 që kemi mësau me një shpaj ka qenë, e kemi shfrizau si shkolla. Po kemi qenë 30 nxanës, po ka edhe në Kërçov edhe në Gosiva, po të thomi si 50-50. Po Qafa o morë me kote hershme ka pas edhe mërgimtar, po ka pas edhe të venit me blektori, me bujqësi, me që da gjojë. Atë, si jo mbo këtu, ka qënë kënë aqësi.
Lutë Zotin që edhe njëherë të kthehen ata dashmat të bon, si u bë atëherë në atë kohë. Po, gjithë, nuk ka pas fkasim dy vet, ke Arabella, ke Dardania, ke këta gjojnë, po kanë qënë në fshat me kazana, me shqyme, me... Kur kanë fillohu, java ka qënë. Ka pas muzike, argëtim me kretë. Po, nësë pari të thomë se shkaku i shpërngullis të fshat i qaf ka qënë rruga, mos kushtet e mera të rrugës, përshatoj edhe jënë shpërngull. Po, me kohën tash si e kemi morë aktivim për të regulohu rrugën, është komuna e Oslomeshi të bëj projektin për rregullimin e udhës për në qafë. Po, është ai projektin e ka marrë Qamil Aliu, i cili e bën një projekt mund të ke shpaja e sultanës, dhe bëj si muzej, edhe të do t'jen kret pjesërisht të historisë të qafës. Edhe në plan është të bëj teleferik këtu në fshatin qafë, e ka marrë atë përsi për e ka marrë pashtu Qamil Aliu, është tu e punu atë projekt edhe do të korri sukses. Disa nga fshatarët që dikur janë shpërngull, tani kanë filluar që të ndërtojnë shtëpi dhe t'i kthehen fshatit. Gjithashtu vlen të përmendet se në këtë fshat është duke u zhvilluar edhe afarizmi. Qani Jusufi, dikur banori këtij fshati, ka vendosur që të largohet nga mërgimi dhe të ndërtojë restorantin, i cili është i hapur për çdo ditë për mysafirët që dëshirojnë të vizitojnë qafën dhe të çlodhen në bukuritë natyrore të këtij fshati. Qani u shpreh i kënaqur me punën e tij, sepse si që të regon fillimi është imbarë dhe në të ardhme mendon për ditë më profitabile. Ky është një shembull i mirë për i më këmbje ekonomike në viset malore që kanë gjelbërime dhe pamje të bukurat të naturës. Sa që shefet këto edhe ju e shefni vetë, është natë rrugë që të kthejen. O këthej se pari ka ndërtoj shpajan, gjatë të druhe ka renovo, raf mes pas, është i vdeku tash, doktor Shazi ka regulo shpajan, vilën, ka regulo këto në fshat Tjaniu ka bua vilë, edhe këto në pjesën tjetër që duket këto pike ne, është restoranti Tjaniu. Shans ka edhe është interesi mos që të kthejen. Kemi morë fshati qafë ka një fond të vetin në mërgim për mirëmbajtjen e fshati qafë, për regulimin e këtu në centrë të regulojmë të jetë si pjesë e fshatit për mledhje, për argëtime, për festa të organizojmë këtu në fshat. Edhe kemi morë aktivitet për rrymën të alishuën, se problemi rrymës është edhe ajo këtu në fshat, onë dërprej rrymë, për shkatje të objekteve vjetra, skarë.
6 sherifi nga fshati Qaf, i cili jeton në qytet, tregon se si ka njetuar më herët në fshatin Qaf. Sa njerëz ka pas më herët dhe si i kanë bërë dasmat në atë kohë. Por ai nuk e lën pa përmend as jetën e pleqjve në kohët e sotme, të cilët kanë bërë të vetëm dhe se nuk ka kush t'u pregatisë bukën. Tot e dozhën partizan, pikomitave e buën ka tonë në një, erën partizan të në këta e dozhën, të shte e lamë fjesht në e veja piki fitohen, kush në gosivar, kush kërshof, pusto, ka i me rakë për kje. Po ka erë një mëjt ke filoni, kretë gërmonët ka të narës shkojnë, vinjë pizajazi, pikon e konë, Shkuen ka mëjt ke filoni, e në shkojnin mua bit, kuaj, kafala, filxona, bridhin, gjithë natën. E orë miq nëse nëmëm, konokun e kini kja unë. E dhe thoshe jase dhe rrajnë, jase nuk rrajnë. Ma rëshim e hajvanat në vend, në fenë. Java po si, ta shte nuk vjen kosh njeri të shope, si ke bosh shpaj, si je, vjen një coferë dhe shkonë. Atëherë me javën qafë, kishte qafa, kishin katunxet e molit, kishin hajvanat, hanin, pajnin, mish, gjak, tomël, kos. E ta i nuk bjerë kosh. Gjallin për të martoj, një javë për para darsën. Kënoj, njërë ke vinë të vakti, ku vinë të vakti, e bojnë darsën me kazona, me gjithë redet, me qurbat, me ta jemekët këtë. Shkonjë në mërgjë me kolë, me shirë, ku të rogë të katonë. E bujnë darsma të mëjra. Komë, me vend, binjën, shesin, gjatë, kjetë, qatë. E në ma shumë me kolë. Ja për jave binjë. Shkonjë në Sërnovë. Qonjë më tini. Doktori kishtë në Sërnovë. Stanajtë e milicisë, ishte atë shkolla, kishtë e Sërnovë. Në ne ma shumë miqë të tje i kishim, në tërnova këto të atjetin, ka sërnova këtjallarë me venë shumë, 1000 dhe 1500, vaj, ljop, 20 ljop, qaj tërnova. E atje i epim ma shumë atje. Dhe fosha ma para ishte fukara, mërsaja ishin dhe gajna me venë, me ljop, me vaj, me venë. Osha ishte fukara. Ja ti kishim, shkojnë këtë gjame e prepadisit, uzhën e pagunjim me një venë, gjumoja shkojnjim, kush djeshte, për barom shkojnjim, që ta ditë. Se merë nuk kanë pjeqët, e ki i kanë lënë vetë, kretën e kanë shkojnë, kanë mërë thotën e gratë, kanë shkojnë për përgjavat e huja, metën anena, u plakën anena, Ma para baba ka folë në mua maron, baba ka thënë. Ta shi, kush e pojtë baba se që është thëvat? Kush e pojtë baba se që është ka folë, që është ka thënë? Atëherë baba ka folë. E në qashtoni, bunim nërë pleqve, ta shi i kaldonë vetë pleqët, shkarramojtë në njëna për zhënoftë Allah. Ska kështu një zjarë një kafe, ska kështu buaj, ka shrejt buke, ska kështu ta buaj. Që aty ta kesh dhjëtjoni, nuk mëndet ta katit shkujt se bleq. Shkollat nuk kanë, fëmi nuk kanë tëllë shkollat. Tëllë dhe në shkollë për dërgjavat, e në kanë mësosët pësuet të thamë. Ka kjo rejtë. E në të të asaj bëson në dolenës.
thëzi, klasë 6 në dy colë ka, a unë thua në një kjetër, klasë 6, në dy fmi. Ka erë një kohë e keshë shumë, Allah në arrujt ku e ditë nëse qish vjetë, qish buhet. Shumë kanë haqalë, me kjefë, taj me kjefë. Kosh gosivar, kosh kërshof, shafa, pusto. Si atje së në qit një krojt në qafë pi qenëve në pi rrenëve. Rrenë, qenë. Krojt së në qit një pi qenëve. Fshati Qafë njihet si fshati sultanës heroike, e cila kishte vetëm 18 vjetë, kur në tragedinë e Qafës me gërshër dhensh, hakmerret duke vrarë plagosur shumë serbë çetnik. Për luftën e Qafës dhe si kanë vuajt njerëzit gjatë kohës së luftës, tregon Xha Sherifi. Njerë partizon, njerë komitat. Mikail Broti, komitat. Vërru, nejpin e Mikail Broti. Këto e një pjesht, nejpin Mikail Broti e lift në zlonë qafën. E në sultana del dhe la thot, që drarë babë më së lift i gjahë, se nuk e lonë gjakun tonë unë pa e më varë. E ne i fëtë gëshon të venëve, të nërkëmëshë, e ne i vetë. Kure shefaj, shashtes. E kjo fëtë gëshon të në kupë. E rëzoj e vrëvë. Një pitë vasnajtë se në komitat, pikarshene e vretë sultanën. Këta i thotë, që bre e vrave dhe mërgjë me vete, u trema se morë poshkër më vra se komitan e mua. Jo lithë rena, a i ka stilet më e morri me vete. E vretë kas që më e morri me vete. A e morri në. Hajrien, motrën e sultanës se kanë morë, në për e qekë. Shkuën dhe tërnovas me vena që në për e që në pajlë ujke i sheshme, që ke vjen një gru. Në nëjni të bu lafë shqytë, pika e një dhe vazë një, po në e një për tërnove. Po qafa bre, ka moj son në qafa, si i kështë dhe që. Ka të unë i qafa, pljëto me njërë. Pa te, më u më të kohë më kanë morë komitë. Pa të vitë të të morëm, pa konë tre derra, tre fmiko. E në kush më njëf më u a që më të ashtë. E në ru më vide një ru. Kush më njëf më u të ashtë a që më. Kalua jo kohë. Po kanë vra bajagu, po hikër kërë vra nejtë. Ai nejpi Mikailit, kërë e vërë sultona, të smetajtër e në zënel qafa me një laske burgu, e dëkon burgu në te, me një granë të poshtë ikin in në molë, se kretë dhe i vërëjtjen të anë burgë që kanë kjetë. Ishë një skijer në Stremski front, ishë një skijer, ishë me Sadrin, ishë me Nuhajn, ishë me Atani dhe Binë. E në unë, asa në i kërë slobodit pak. Stari godi ishet
Clișoan, Chidar. Kur erdhën në Gosivar, kretë tunalën, unë dule mai ri, e në më thkojnë prapë. Kishë një vlaznit, hikën për apsonje, hikën për Gosivarit për apsonje, se vretin, plukën vardar vra, plukën vardar i vretin. E vinë të atene të stani, stani. E mai rinë në e vrejtje që kine e fluk. Këta hikën për apsonje, strezharin për fëjti, dherën në fyn, në për vardar, dul, na, hikën zda të përnikët, kresëm fa mitrëlloza. Ne në për vardar, mërën ata molje, ata bishë, shko. Nuk u kësoj, vidin, vinin, natën vinë të ditë të flinjën ke shpella asonit, që shpella, në mërëmë vinin ati. Mos i besë urunë, betë të zonë. Ne e thoshtë e si urajit në për traus vinë, se në zonë. Ka sharri, ka korapi.